Unë nuk e kuptoj thot atë që thuhet se duaja e ndryshon kaderin. Shumë herë kam lexuar këtë gjë, por nuk kam arritur ta kuptoj. La yuraddu al-qada'a illa ad-du'a. Nuk e kthen kadan caktimin e Zotit vetëm se duaja. Po duaja është caktim apo është e paparashikuar nga Zoti? Pra dalim ke e njëjta problematikë që folën dje. Ka njerëz që mendojnë Zotin sipas asaj që mendojnë ata. Zoti thotë ka shkruar diçka, po bën robi dua dhe del jashtë planit të Zotit, jashtë planifikimit të Zotit, jashtë asaj që Zoti kishte parashikuar. Po jo, nuk ndodhi kjo. Sepse Zoti që ka planifikuar dhe parashikuar diçka për njeriu, ka parashikuar dhe planifikuar lutjen. Kështu që kur pejgamberi sa më ka thënë, nuk e kthen ka dhënë mbrapsht, vetëm se duaja ka dashur të motivoj duan. Pse? Sepse duaja është çelës i rëndësishëm i rregullimit të jetës së njeriu, përmirësimit të jetës së njeriu. Po jo që Zoti parashikon diçka dhe duaja e njeriu ndryshon atë dhe del jashtë parashikimit të Zotit. Pra i Zoti që ka parashikuar diçka, ka parashikuar edhe duan që do ta ndryshoj këtë diçka. Po pse pejgamberi ka thënë kështu? Për motivim. Ka njerëz që kështu i duan gjëra dhe Zoti më dhe din dobësinë e njeriu. Dhe ua ka sjell gjërat ashtu siç motivojnë njerëzit. Siç themi ne për shembull, ai që fal namaz është kafir. Unë se besoj këtë, as nuk e them si gjykim islam, ama e them pse dua që njerëzit ti inkurajoj drejt faljes namazit e ti dekurajoj nga mos falja namazit. Po e unë besoj se është kafir. Siç ka thënë pejgamberi selam, mes njeriu dhe idhujtarisë, shirku është mos falja namazit. Po pejgamberi sa me tha këtë se me të vërtetë që s'fal namaz është kafir? Jo. Po për çfarë e tha? E tha për të treguar se ai rëndësh kjo punë. Siç ka thënë rasti i tjerë, kush e bën këtë ka dalë prej feje. Po faktikisht kjo vepër nuk e nxjerr njëri prej feje. Do thotë se pejgamberi sa me ka quajtur kyfër, pra mohim këtë gjë me kuptimin se shumë e rëndë. Ëh, siç mund të thuash ti fëmijë stat për shembull, po e bën këtë punë si e më fëmia im. Po ai faktikisht nuk është fëmia ajo po e bën. Si e mos ndajmë në kuptimin që dalë prej qefit, me dalë prej shpirtit, po jose sosh fëmija jotë. Kështu që ka gjëra që janë thënë në këtë loj, le themi, retorike, por nuk ka qenë qëllimi literal, ka qenë qëllimi i inkurajimit ose i dekurajimit.